të gënjej veten se Zoti i Biblës është pro homoseksualitetit. Mos ta gënjej veten. Edhe nuk ka shërbes fetare në emër të Zotit të Biblës që bekon homoseksualitetin. Mund të jetë çdo gjë, por nuk është Zoti i Biblës, Isu Krishti. Prandaj këtu mos gënjen as ata, as njerëzit që shikojnë show-t të tillë. E kuptova, Xheni, e mbyllim bash me një apel. Po, Xheni. Nëse Mirjoni mendon që Zoti nuk do të shpërgjigjë, atëherë më mirë hiq dorë nga feja sepse automatikisht del kundër çdo parimi. Zoti është për të penduar. Të lutem mos ta hapim, mos hapim edhe një debatin. Ktheuni te Krishti, se ai që keni bërë ju nuk është Krishti. Ose ai prifti nuk është i Krishtit. Është i Antikrishtit. Është i Antikrishtit. Okej. Dhe po ju përdorin, nuk po kuptoni se po ju përdorin. Pjesë e agjendës mëdhe. Po LGBT që besoj te Krishti, sepse Nuk besoni te Krishti, ju besoni te djalli. Okej. Besoj te Muhamedi. Sepse vetëm djalli. Faleminderit, faleminderit, faleminderit Xheni. Realitet të njerëzit. Faleminderit që ishe me ne në këtë komunikim të drejtë për drejtë. Dua t'ju falenderoj të gjithëve që u bashkuat me përballjen e ditës së sotme. Shumë kënaqësi. Dhe uartë.